Herë, bismillah, o salatu, o salam ala Rasulillah. Vazdi të ndëruar, son të në një në shkala të ala, e kemi një bashkëbisedim me hoxhën e ndëruar, Adem AVDIU, i cili vjen nga Gjakova. Edhe në këtë bashkëbisedim, inshallah të ala, do të flasim disa tema që kanë të bëjnë me sulmin e islamit, apo e sulmin e fenë islame, edhe në përmjet disa dyshime që kanë futur në mesin e muslimanëve, ma kje që është edhe në amën patriotizmi, në dhe në amën patriotizmi të surmojnë të fjemi islamë. Ndërsa, Shekha Albani Remi dhe Ota Arba, kur potencion që ishte me patriotizmi, apo dashurist nga i vendi, të që Allah subhana vë tala e ka instaurir me një aspekt dashurin nga i vendi të. Në në thonë, thjeshtë Allah subhana vë tala e instaurir vëdhje të njërë natyrone, atë dashuri që e ka njeriu ndaj vendit vetë, dhe s'ka të bëj kjo me çështjen e imanit në një aspekt. Subhanallahu, po më kujtohet edhe një fjalë hoxhe e Shekh Mukbilit, kur e thot për çështjen e fesë atë vendit vetë, do të jemi të gatshëm thot ta hom edhe dheun, ta hom edhe dheun, apo ne të nuk kemi asgjë, por se thot fjalë edhe vendin po thot nuk e trajtoj. Bile thot nuk bëhemi as të larmishëm. Sepse thot të bësh nga Raman është një prej cilësive, nuk është prej cilësive të ahli sunnet i wal jamaa. Ajo që subhanallahu e shohim tek disa njerëz, absurdi që e bëjnë ndaj islamit, e bëjnë absurd ndaj islamit sepse ka një praktik, një rikthim të praktikimit të islamit në trojet tona. Edhe islami po përhapet edhe në Evropë. Më thonë me të madhë, dhe ata e kanë me lezim këtë islam. Falë Allah subhanahu wa ta'ala me të madhë për përhapën. Ndërsa shqiptarët e tonë e kanë finë islame dhe këthejën thonë që finë në paganizëm. E paganizmi është të besosh në shumë zotra, bine të besosh në një gjatini, apo në djelë e honë, ndërsa e lonë finë e pasër islamës. Por se këtu kemi dy grupët njerëzit që e sulmën islamit. Një grupë është të sofistikuar që do të bashkëbisedojmë me hoxhën, inshallah, do të trajtojmë që këta e më të rrezikshëm. Dhe grupi tjetër një direkte që e sulmën islamit. Këta që e sulmën direkte islamin, që e sulmën një direkte, është ma letë një kundërshtu. Edhe mediat dolen, edhe gjithë muslimanët dolen kundër ta ashtu quajtën me vizet këto anti-islamin e deqatë. Nërsa, ta që janë me metodë më të sofistikuar, këta i godosin simbolet e islamit, ndërsa nënën tjetër thonë, ne nuk jemi kunder islamit. Dhe po, ma kje që e hoqë, kur ta lidhen, subhanallah, islamin dhe ortodoksizmin, ndërsa katolicizmin e lorë, fatkeci. Bile në zohë, në zohë një artikull, edhe artikull shkruje si thoshte, gjithmonë është një shkak për një rëvurë. Edhe po janë vesh këtë shkak duke e ndërlirë me fjenë katolike, me fjenë katolike, po e ndërlirë sepse ato thot u irrituan nga priftrinjët e kërë. Me po nuk je pas një shkak për islamin se si po irriton dhe pse po irriton. Qëfar mund të bësh për këtë fjallë të një artikull shkruje si cili e thot gjithë mon, dhe më dhe në kjo revolt që jo bo në këtë levizër anti-islamin, e ka të më dhe një shkak. Cëllë është ajë shkati që mund të debatojnë në këtu, inshallah, të ala? Bismillah, rrëman rrëhim. Falendroj më dhohën e madrëshëm. Paqja, bekimit dhe shpëtimit të është në bëjë të gëmbejë të tonë, Muhammedin a.s. Në bëjë familën e ti të ndërshën, në bëjë shokët e ti besnikët dhe në bëjë gjithë ata të ndjetin dhe e pasojnë në rrugën e ti deri në përfundim. Shpresojmë që sonte të kalojmë çaste të këndshme në si bashkë bisedim për disa çështje që me të vërtetë janë duke na bërë gosur në këto sulme të cilat po shqetësohen pa mëshirë mbi ndjenjat e besimtarëve musliman shqiptar kudo në trevat, në trojet tona, po edhe në diasporë. Më përse ajo që të dove me potencimin e djetarit shqiptar Mohamed Nasruddin El Albani, rahmetullahi alaihi, një djetar me përmasa botërore, i cili ka lënë gjurmë në sëstela, jo vetëm
të muslimanët të thjesht, por tek shkencëtarët musliman të cilët merren me shkencat e ndryshme fetare. Ai nuk e kishte emrin Alban, por emri i tij ishte Nasr. Pra Muhammed Nasruddin Albani e ka qitur si identifikim se ai është shqiptar nga Shqipëria. Dhe si më pishte pra islami burimor, islami autentik, që e lufton etnitetin, e lufton çështjen e Adheut, nuk do tishte një dietar si që është Imam Albani, rahmetullahi alaihi, që ka jetu me kulturën, me moralin, me traditën profetike, a i tër jetën e ti është munduar që ta reflektoj, ta implementoj, ta manifestoj gjithë atë bagazh që është për cilë besnikrisht nga jeta e Resulullahit alaihi sallatu wasallam, pra ai ka vepruar me dije dhe me vepër aq sa ka mujtur për ta zbatuar sunetin, traditën profetike. Suneti, tradita profetike është vet islami autentik, është vet Kurani, si shka thënë edhe Aisha radiallahu ta'ala anha, se Muhammedi s.a.s.r.m. ishte Kuran i gjallë në bitok. Pra, besimi, kultura, morali, kuranor, ka qenë vet Muhammedi s.a.s.r.m. Dhe një njohës, si shka qenë Imam Albani, rahmetullahi alehi, që nuk dihet që ka pas djetar nga koha e Ibn Hajerit deri më sot, pra dikun 6 shekuj e më tepër, e ka njohur shkencën e hadithit si sikur ai. Pra sikur tishte islami që e lufton çështjen e vatanit, atëherë Imam Albani nuk kishte për ta cilësuar vetveten se jam shqiptar. Po, subhanallahu. Albani. Këtë argument shumë e fuqishëm, shumë e fuqishëm. Këtë argumenteve... Apo e në Arnauti, për që amon hoqë. Që ka Arnauti. Nëse e keri pra dhe Shekha Abdulkader Arnautin, Allah e më shrof, po gjithashtu edhe djetarën tjetër të madhë, kalibrit botror, Shoaj Arnautin, Allah e më shrof të gjithë, pra ata jenë identifikuar se emrin, mbi emrin që përmendet Arnauti nuk e kanë pasur, por këto e kanë treguar se janë prej tokave shqiptare dhe bitë të shqiptarve. Pra kjo tregon atë kulturën islame, fejen e cila ty nuk të ndalon të quash shqiptar dhe të krenohesh me ato që ty Zotit ka falë. Nga se ti je kundër shqiptarisë, ti je kundër Zotit, po tëmë si ku të etnis, nga se qështja shqiptar, turk, arab, anglez, francez, gjerman, këtu nuk janë që se cili ja përcakton vetës.